do ta kujtoj mikun ton, si një koleg të nderuar, të respektuar, një koleg serios, një shok i mirë, i cili përballonte me sukses dhe jepte zgjidhje në situata shumë të vështira që ne kemi pasur në kuvend dhe jashtë. Korrekt dhe serios, pak fliste në seancat plenare, por ishte shumë i përfshirë në komisione. Ne të gjithë do ta kujtojmë për seriozitetin, për profesionalizmit, për kujdesin që tregonte, për të respektuar figurën e deputetit, për pavarësinë e institucioneve, për buxhetimin sa më të mirë të tyre, për zbatimin sa më të mirë të reformave. Ne kemi humbur atë atëherë kur Shqipëria po fillonte të fitonte betejën me Covid. Ndaj të nderuar kolegë dhe kolege, më lejoni që në dhe emrin tuaj të mbajmë një minut heshtje. I paruar kujtimi i kolegu të nderuar Bashkim Fino, ngushullime familjes dhe fëmijëve të tij, miqve, zgjedhësve dhe gjithë qytetarëve që e kanë dashur dhe e kanë respektuar. I paruar.